Protesta e opozitës që u zhvillua sot në bulevardin dëshmorët e kombit, la pas edhe gjurmët e pranisë qytetarve që morën pjesë. Pas 1 ore 30 minutash protest, qytetarët u larguan qetësisht. Po cila ishte gjendja në cilën mbeti bulevardi? Letrat e hedhura, pankartat me mbishkrime të ndryshme, shishet e hedhura e të tjerë, ishin vetëm disa nga papastërti që u vunë re pas përfundimit të protestës. Me gjithë praninë e koshave të mbeturinave, ato gjendeshin të përhapura në të gjithë gjatësinë e bulevardit. Në protestë morën pjesë qytetarë dhe përkrahas të opozitës nga qytetet të ndryshme të vendit. Pas përfundimit të marshimit opozitar, largimi qytetarëve e ktheu bulevardin në përditshmëri, ndërsa një pjesë e protestuesve ju rikthyen çadrës vendosur përpara kryeministrisë.